Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka anulluar vizitën shtetërore të planifikuar në Brunei për shkak të sulmeve terroriste ndaj infrastrukturës jetike në Kosovë. Vizita ishte planifikuar të ndodhte mëngjesin e sotëm, por situata aktuale e sigurisë e ka bërë të domosdoshëm këtë vendim. Gjatë një bisede telefonike me Sultanin e Brunejt Haxhi Hasan Al Bolkiah, presidentja e ka informuar për zhvillimet dhe të dy lideret janë dakorduar që vizita të shtyhet për një kohë të përshtatshme. Vendimi për anulim është marrë pas një analize të kujdesshme të situatës dhe me qëllim koordinimin më të mirë të institucioneve për të garantuar sigurinë e qytetarëve. Në njoftimin e presidencës lexohet, presidentja Osmani anulon vizitën shtetërore në Brunei shkaku i zhvillimeve të sigurisë në vend. Presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani pas sulmeve terroriste në infrastrukturën jetike të Republikës së Kosovës ka anuluar vizitën shtetërore në Brunei. Presidentja ishte parapar të udhëtonte sot në mëngjes për Brunei. Në një bisedë telefonike të zhvilluar sot, presidentja Osmani e ka njoftuar madhërinë e tij Sultan Haxhi Hasan Al Bolkiah me zhvillimet aktuale të sigurisë në vend dhe janë dakorduar që vizitën e parapart ta realizojnë në një të ardhme të afërt dhe në një kohë të përshtatshme për të dy palët. Ky vendim u mor pas shqyrtimit të kujdesshëm të situatës në zhvillim të sigurisë dhe nevojës për të koordinuar me të gjitha institucionet në vend në mënyrë që të garantohet siguria e të gjithë qytetarëve të Kosovës.